Andata tua, ma fallo se ti pogavo, ma fallo se dassi, fallo. O, mëtë manonën, falë mujtë rakë një urë. Zotë që pa selak e. Falë nuk jem selak, po jem katonorë, mësë dorë mërzi. Se katonorë i ka pare, selak i s'ka heqë. A jeni për me pika një kofë? S'kemi vakë, vla, mas pare s'pat një. A një vishë ka një ujdeja e pina, dhe sa ta pina një ujdeja një fëtë vëmbet? Një, s'ke nala. E me të shku më lujtë bowling, me shku në kesë. E no, se la vizav, dhe i tje keni lë gugja, ta shkëshë pëllu në lëvling, lëvling.